Sot jemi në Melenicë të Shalës së Bajgorës, një fshat ku pamja është jashtëzakonisht piktoreske dhe nuk lë shumë vend për fjalë. Jemi në fshatin Melenicë, fshat ky i cili gjendet në Shalën e Bajgorës, ndërsa ne jemi tek një shtëpi e cila po duket jashtëzakonisht e bukur me këta gurët këndej. Dhe një zotëri i cili është në kopshtin e tij. Po shkojmë dhe të bisedojmë pak me të. Përshëndetje Aq. Si jeni? Ju jeni? Si po kaloni? Muhamet jem. Ma i linda po m'vjen mirë. Faleminderit që keni ardhur. Përveç që po duket pamja shumë e bukur, edhe njerëzit e Melenicës shumë të afërt, apo jo? Po sigurisht që po. Po. Vetë Allah do vërtetënia po. Faleminderit, shumë po. Aq, si është një ditë e zakonshme këtu në Melenicë? Pa çish më thonë se çdo fshat ashtu edhe këtu. Dinja e kanë quar. Si ja e mirë. Ma i linda po m'vjen mirë. Flamuri. Do me thënë flamuri është djali ju, apo jo? Djali Muhamet. Kjo u trego më mirë. Flamur fillimisht po m'vjen mirë se zakonisht kudo që shkojmë në për fshatra, i gjejmë shumicën, ndoshta do të them pak më të moshuar. Do me thënë ju këtu jetoni, apo jo? Na jetojmë këtu në fshat, Melenicë. Melenica është dikon 12 kilometra larg qytetit Mitrovicës. Këto jem dikon rreth 20 shtëpi. Jetojmë me 4 familjarë jena këtu në katon. Do me thënë edhe pse 12 kilometra nuk janë shumë, por për shumë të tjerë janë shumë që kanë dalur nga këto, apo jo? E kanë gjetur këtë arsyetim dhe kanë thënë që pak larg. Jo, nuk është larg. Nuk është larg, asfaltin e kena këtu deri në detë e dyrt. Po. Infrastruktura është e nevojshme, do të thënë gjitha janë për një jetesë të mirë në fshat. Po. Melenica e cika edhe në hyrjen që e bëra është një fshat i cili ka jepur shumë Kosovës, sepse në luftën e fundit kanë kontribuar jashtëzakonisht nga kjo anë shumë tri cilët i kanë dalur në mbrojtja të dhejut. Po, është e vërtet. Ne kemi edhe 2 migjallarët e djelët e migjës Bobs kanë kontribuar këtu në ushtarë gjatë luftës. Ndalemi pak te Zotri Muhamet. Zotri Muhamet, do me thënë, ju jeni këtu venali, apo jo? Po, në 67 vjet i kam. Këtu që për para për ati kërsheta dhe nena, e këtonë kënena, kanë qenë 28 familje shpi. Ta është vetëm 5 jenë. Do me thënë në Melenicë në këtë pjesë? Po, pretend që atyre. Po, lozën pretend, dhe qysh me thonë se pretend ka me hala, nena, Kurti, Hyseni. Po, lagjet të tjera. Lagjet tjera, po këtu më pretend që e diju në kanë qenë 28 shtëpi para lufte. O, cila është arsyetimi, do me thënë që kanë dalur nga këto? Po, që me thonë, arsyetimi se këtu s'po di që me thonë. Këtu ka qenë njerëz zakonisht s'po di që me thonë ju e punueshme. Do me thënë jo pjellore për punuar. A këtu veç që e kena pas ofër trepqen thuja jo përgjithësi këtu Melenica është ofër trepqes, po përgjithësi Shala e Bajgorës. Gjithë kanë qenë punësuar në trepqe. E trepqe e ka mojtë, që me thonë Shalën këtu, gjallë këtë pjesë. Se këtu, s'ti që me thonë, s'ka qenë, që ashtu ke pjendu. Por të rinjë janë larguar shumë nga këtu, apo jo? Po të rinjë janë larguar, se jo vetë këtu, por në gjithë Kosovën. O, s'di që me bo, që të thush. Sot, do me thënë, ju jeni në pension, apo jo? Po, pension nuk këmë punu në fabrikë të kunatora. Pension jam, ta 2 djelët i kam këtu, shoqen. Që të që farë me do gjohë më nuhë me majtë. Qështë 25 të frimi kam të ljove. Do me thënë, goxha shumë pas keni? Jo, po.
ne kemi 25 cupa frymi kemi, gjithsej për tyne dykon janë qëmshtyre një 10, po thëm, do vjet ai kena këtu që janë shumë më të vegjël, i kena i mbojna. Do të thënë që po shkojmë ti shohim apo? Unë më shkoj këshyr. A jetohet prej tyre? Po, jetohet se që tash është çmimi shumë është i mirë për i tyne. Ne veç që tash po e pjalon në çmim, dykon rreth 3 muajve i bën 1000 euro. Rinia po këshyrën veç me ikë jashtë, ty edhe jashtë nuk ka diçka që më thonë. Më të veçantë do të thoja. Jo, valla. Do të thonë ti ke vendos me jetu këtu edhe Po. me zhvillu jetesën? Po, ma mirë mu për vete, ma Me shumë jetu, kam qef këtu. me punu për vete, apo Po. jo? Ma mirë me punu për vete, se me shku dikon, apet dikon duhet, se dikosh duhet me punu. Sigurisht. Që të janë do vjeta. Shtet. Marrë rriti, bëj, ma të mëdhej, i bëj lafsh. Po, do me thënë këto i mbohen për ti, pasaj për ti shtuar. Për të shtuar. A është e vështirë, do me thënë, të punohet sepse goxha shumë krerë klopve? E vështirë se unë nuk e kom pas venin, kështu të mirë, edhe nuk i kom pas kushtet për me avidis, për me smadhu pak. Po. Për zgjerimin e firmës, do Po. me thënë gradualisht ke vazhduar. Po, të e kom hidisun e vetë, e kom rregullu një që atje, e kom rregullu me drosa. Se nuk i kom pas mjetë është për me hidis, jam shku edhe në për komunë, kom këshyr, me rrit pak venin, po nuk kom pas mësi për edhe s'ma kanë mësu. Do me thënë, cili ka qenë arsyetimi i tyre? Po nuk kom pas tuk, po thëm, nuk kom pas tuk kështu, o dashke do kritere këgja shumë i plëcu, unë nuk i plëcej, edhe Por do tani me me... thënë, ja dole me mjetëve tanake, duke vazhduar. Pa, kom shit një beket, i kom pas pak detyllat mijat, edhe E ke kompletuar Po, gjithë projektin që ke mu në më dashur. shku edhe atje, më Po, shku me sigurisht, këshyr, po, vazhdo. qysh e kom i dis. A ka mundësi që këtë na dal jashtë? Jo, nuk del. Hajde. Vazhdojmë. Po vazhdojmë, në cilën pjesë? Që atje është, nuk është largë. Po. Do me thënë, i ke të ndarë, jo, Po. njërën pjesë këta që do me thënë do i rrisësh pastaj pjesën për t'i mbajtur, edhe këndej i mbajmë të tjerë, apo jo? Po. Po, i kam veç të e lep të mdoja, që ashtuhen. Po. Përresht të kështu që shtuhen, i la që kanë këtë arin që kom i disë. Që Vet. sa vite do me thënë ke filluar të merresh me këtë veprimtari, do me thënë që përfshim besoj pastaj pjesën e qumshtit edhe të tjerat, a i dërgoni dikund? Jo, qumë shtë kështu nuk, unë veç vjetave lo, non stop veç vjetat Do me thënë, pintonin. po, E kështu, e lëp të këtu për shamëll që i lo kështu që më shtyre që janë që ka, e pin vjetat, edhe apet i lëshaju në notën i lo krejti më pusha kështu. Unë e kom pas dëri vënën, i kom pas veç, me thonë, 4-5, nuk kom pas më shumë, po vetë tani, e kom rrit numrin e lëpve, tu i shku asë nuk kam kështu të blejme, po i kam krejt mijat. Krejt mijat i kam. a do me thënë gjitha që janë mbarësuar edhe Po. keni vazhduar do me thënë Po, të reshti. A janë të një roace? Jo, janë ko semental, ko roca, do janë belge, do janë limuzin thirën, kështu roca. Qëto kom i disën e vetë. Do me thënë e gjithë ndërtimi Po, krejt. është juaje. Po, krejt kom i disë. A është, do me thënë, gjeja vetme që merrën jumë, Jo, a punon edhe kështu? Jo, punoj janë në qytet. Po, Punoj edhe në qytet, pastrym kështu gjoma, e kështu. po, keni ndonjë kompani të pastrimit gjama, okay? Do me thënë, ne po vazhdojmë, që po duke një firmë goxha e bukur, do të thoja, e dizajnuar, dhe po përshtatet, po mishrohet me natyrën e bukur të Melenicës, apo Po. jo? Ashtu ka qenë edhe synimi yt kur ke filluar, apo? Valla, jo, unë me të thonë drejtën, as e kom pas në plan që e nërejqë këto shtë, se më nëjsha diçka me nëzirë prej komune, me këshyrë me i disë, po mos e komuna nuk mojtën
Po, të subvencionojnë diçka? Po, e vendosa e marrëva vetë, kështu, e punova vetë. Ka pak kështu të punu. Pastaj a ka ardhur dikush i komunës me të pyet, me pas se si? Jo, se kom pas kërkon të komunës. Edhe kohë kom të vjeta. Kysharit, a? Okej. Deri sa qetësohet pak qenë edhe të vazhdojmë pjesën tjetër të intervistës, do me thënë, këtu pastaj është e gjithë, besoj që disa pastaj të tjerat janë në fush, apo jo? Po, tjerat i kena krejt në fush atë, nuk vinë këtu në mrena, veç që tu e qaj thitin vjetat që i kam për shtë, edhe ta një ilshuj në me në ranë. Do me thënë vetëm dimrit? Vetë gjdimer, 3 muj dit i kena që të, edhe tjerat krejt janë fush. A keni dikun rrethoja apo vetëm i leni Ja, veç lira. A keni frikë se ju humbin ose diçka e tjetër? Jo, nuk ka ndodhur korr edhe s'ma merr mendja shumë. A shkojnë shumë larg? Dykon rreth 5 kilometra ditën që i bojnë kështu po. Po kthehen vetë, që të çajnë çumshtë kështu, po. Po, rreth. Çka kjo është dje për shembull, çka këtë. Po. Kto lo veç 2 ditë, 2 ditë deri forcohet pak edhe çaj edhe këto më lë. Mo nuk e lo. Këtu. A vjen pastaj kjo që do më thënë të shqehet i publisoj? Po, vjen. Vjen 2 herë, vjen një herë, me thonë në ura 1-2, ta ne apet në aksham. Edhe ta apet e qësë kështu në fush, me lëp tjera nuk e lo këtu më rana. Këta, do më thënë, dvegjlit nuk i vendos një herë, nuk i qetë në fush, apo jo? Jo, këta jo. Këta deri të forcuan pak, të bojnë të kënë 7 muj, 8 muj, edhe ta ne i qësë. Pastaj I qësë të tjera. A të ka marrë shumë investim, do më thënë se po vret që nga dhe pjesa e shtallës ku ju e vendosni, do më thënë, ushqimin e lopëve që ishte goxha e gjatë, apo jo? Është e gjatë, po ata ushqimin në veç që ke koha pak dje që do i keme rodhe së shi, e kom shti që të se s'kisha ku me lonë, e se këta e hejku për i këtyshit, se nuk kam vend për lopë bëllë. Që kjo që kom investu dikon e vetë e kom punu krejt, që pa mjeshtri pasa, më ka kushtu dikon rrëth 3.500 euro, ma shumë ju. Kështu vetë që kom i disë. Do të thënë, e keni punuar gjithën vetë, pastaj pjesa tjetër ka qenë shumë mirë. Do më thënë, përveç lopëve pas një edhe një qenë që shumë brojtës, apo jo? Po, kjo është, këgja është i rrezikshëm, është edhe një tjetër. Ashtë i rrezikshëm edhe për ne, në këtë moment. Valla, nëse ju ka po me mu, kështë ju, nuk është i rrezikshëm. A me ko me orë për shembull veç jo, diçka, nuk ju len me hi këtu. Do më thënë, qëfar race është këtë që një Kjo shari? është sharë, po, sharë është. Rosë sharë. E ky, do më thënë, është një mbrojtës i jashtëzakonshëm, apo jo? Këta e lo, notën e lo lëshut, kur ta vyjtë në lapë kështë të shpija që vinë, e lëshaj notën, e lëshaj e ka edhe tjetërën që është vlo me ta, dytë mbrojnë silën rreth lëbëve edhe nuk. Rreth pallave që i ke. Do më thënë përveç lopëve, a mban diçka ose a punoni diçka kupshtin, do më thënë baba ju a i tha që toka nuk është shumë e volitshme ndoshta për... Jo, është tu ka shumë e ligë, nuk bëhet, po në qatë dush me mjellë, për shembull nuk e bën. Nuk bëhet. Këtu e mas shumë të qështu me bujqësi, për shembull me kafsh, me moj dele, dhij, lëp, që se është në pu. A mendon me zgjeru aktivitetin, do më thonë, me marrë dhi ose dele? Jo, veç me lëp, valla, me lëp që është sot mundon, me këtë lonë me bobën, se jo, tjetër diçka jo. Por që ndonjëherë në për familje është shumë e nevojshme t'janë më shumë se një person, kur është punë e mbajtjes së kafshëve, apo jo, sepse është shumë e rëndë për të kujdesur vetëm një njeri. Këtë të na, kisha thonë nuk është se vështirë shumë, se për shembull leja këtu nuk ka me hek, se këtu në fusha për shembull i lojna. Këtu lëp qa vinë për shembull të vjetat veç i lëshujna në sabah,
edhe mo s'ki qa kujdesesh për tu. Nuk është e vështirë. Një veti i vjen rreth sot dush. Por kur është në puna vetëm në përstalla, besoj që është shumë ndryshe, apo jo? Po, shumë ndryshe se duhet më kujdes për tu për shembull më shumë. Unë kisha thonë që ta që po ikun për shembull, që po ikun për i veni o diçka, më kujdes shumë që ta shti për me lëp e qësishnë shumë ma shumë bënë se me konë jashtë. Do të thënë, e nxjerr një pagë më të mirë se sa në perëndim, apo jo? Shumë, shumë ma mirë. Edhe që besoj që kjo ka qenë edhe arsyeja që ti nuk je larguar nga Melenica. Normal. Pastaj ti ka ofruar kushtet e jetesës të mira. Po. Një veç për shembull, 10 copa lëp moj, 10 vjeta me t'i gjetë, ka s'po them ndoshta më shumë, veç ka 700-800 mishit, bëhet ballë. Sigurisht. Edhe ja del. Edhe veç 10 copa lëp 2 veta, një vetë për i këshyrë sa dyn, se jo 2 veta. Që besoj edhe nëna juaj ju del shpeshherë në ndihmë, apo jo? Po. Kur ju nuk jeni në shtëpi për shkak të angazhimit tjetër që keni. Po, se na jena më shumë, unë më shumë jam në qytet, se që jam këtu në Katën, po kur të vi, ja i përkushtoj shumë këtu. Nësi, nëna për shembull të lapt e të këtu, nuk e lojna me dol kur, nuk e lojna me dol të lapt. Veç në punë shtëpisë. Do me thënë, mesazhi jëtë kryesor është aty tek ikja të rinjve që nuk është e domosdoshme të largohen nga vendi. Unë ju kësha thonë ju, mos me ikë. Unë ju kësha thonë nashta vetë që nuk e kam A të ke menduar ndonjëherë të largohesh? Jo, kur valla. Kur s'm shkon menja. Jem konë 2 herë vizitë, jem konë jashtë, e kom po që është jetesa. S'kesha thonë me dorë. Do me thënë, është larg atyre që pretendohet se është jetesa atje, po thani. Valla po. Çka nuk të pëlqeu? Ose së më pëlqeu mu jetesa atje se unë nashta ma shumë kësha thonë një mësum pak me dal. Me dal, me shoqni, atje s'keshe për shembull, s'keshe me kënë, me dal, një kafe me pi, kishe moll me dikën. E këtë për shembull kënaqesh, një kafe delepin me një aran, me kthejesh apet kiku kthejesh. Tjetër herë ka këtë tjetër është atje. Do me thënë, tu do shumë e izoluar. Shumë. Gjitha shtetet e perëndimit, apo jo? Kisha thonë për që të arsye, kisha thonë këtë është ma mirë. Shembull se ki me kënë, ki ku del, ki. E ata cilët shkojnë nga fshati, ndoshta e lën një shtëpi 3-4 katëshe, edhe vazhdojnë qytet edhe jetojnë në një banesë që ndoshta është 5-60 metër katror, sepse ne kur jemi në fshatra shpesh herhasim këso realitete. Si duket ty ky? Është paradoks, është diçka që është e natyrshme, apo si duket ty në prizmin e asaj që t'jeshe? Kisha thonë që nëse punon për shembull për dikën, nëse punon të dikush a diçka, nuk është e arsyeshme. Ma mirë është në fshat që ty, merresh me lektori diçka, edhe ja del një rrugë shumë ma mirë se me dal për shembull poshtë me jetue. E me kom për shembull që punon atje në qytet, që punon që del poga, këtë gja mirë, ma mirë është. Por besoj që nuk del sa e jotja, apo jo? Edhe Edhe sa do e mirë tjetë. Se di. Do me thënë, biseduam edhe pak me babajnë tuaj, çështja e shkollës në Melenicë është thuaj se drejt mbylljes. Pastaj si do t'ja bëjmë banorët e zonës të cilët kanë fëmijë të vegjël, keni biseduar me ta, do me thënë, çka mendojnë do të rinë? Këtë shkolla fillore është në Trepqe, sa në tërë thirrët, është prej të parës deri në të 9-ën, edhe këtë në Melenicë është e njëjta thirrët, ama është deri 5. klasë. Po këtë me thonë, nashta në zonca janë krejt, edhe si vjetë edhe këtë mbyllet. Tani duhet me dal në Trepqe. Shkojnë në Trepqe. Si i ri kësaj zone, do me thënë, a ma të regon një ditë jetesës në Melenicë, a mbledheni ju të rinjtë e Melenicës? Valla roll, shumë roll mbledhëm. Se të thonë, po kanë angazhime, po janë në për puna, në për se, veç kur po në festa? Në për festa, kur është bajrami, jo po, bajrami kur është, krejt vinë. Vim, mbledhëm, këtë dolëm. Besoj që ky trendi
i shkuarjes në deti në ditën e Bajramit, besoj që e ke parë shumë në rrjete sociale. A ndodhe edhe në Melenicë? Po. Ja keni filluar edhe ju me shku në deti, apo? Po, valla. E qysh po duket? Me mbyll shtëpia dhe me shku në deti në ditë feste. Po, tjetër s'po kem kohë, tjetër kështu s'po kem, bili po duhet çadër kur bëjmë festat. Me shfrytzu, apo jo pushimin. E rrugëve të Melenicës u takuam edhe me një aq për shëndetje. Shëndetje, mirë dita. Si po kalon këtu? Mirë, që tu në fshat jetoj, Me kënd jeton? me familje jetoj edhe me një kojshish të kena në 10 shtëpia ka tonë të Melenicë. Shkoku i infrastrukturës. Çka mungon në Melenicë? Ujt, mas pori ujt mungon. Do me thënë, ai punari aty që po shihet është i juaj, apo jo? I kojshish o konë që Po. e kalshu ik. S'ka uj. Do me thënë, ka mungesë të madhe të ujit. Ujt, Melenica pasa qëresht. Po, a keni ujë sjallës? Ju, Do me thënë, nuk keni ujë të peshëm në vjedhimisht. ju. Do të me shku në Bajgër me marrë ujt peshëm. Kem për shame edhe për kafsh, do të me pos ujë s'ka. A gja vazhdojmë pra himan në rhije se Hajde, shumë hajde. djel? Apo më tregon, qysh është një ditë e zakonshme në Melenicë? Shumë pak shtëpia, apo jo? Shumë pak. Krejt haku që nuk jetes pa ujë. Pa Do me ujë. thënë, ky ka qenë faktori kryesor që Se këto fshate maja si të konë që ma ofër Trepçës, këto që të fshati janë konë 160 familje para lufte. edhe që shumica kanë jetuar nga Trepça, apo jo? Shumica nga Trepça, edhe kjo fshat dhe mas fund të bo dhe gjatë luftës, rezistenca me modho konë, Në shalën e po Bajgërës. shalë Bajgërës, Melenica, bile që ato ka shkëmbeta, keni po. Po, 2 anët janë konë, po kushtet janë konë, ka dhe të vromë. E kështu kushtet janë me një penzije të Plesnis jetoj. Aja delti. A mund të jetohet me një Ju, pension sa? se që është një pension, 120 euro. Sigurisht. E janë do që fëmija për shemë në shkolla, i krynë shkolla s'ki ku pënson. Që ato jenë të na mataset. Këto që këtë rrugë ka njësë që tash, Nga banorët e tjerë që ishim, do me thënë më lartë, të reguan se toka në Melenicë nuk është e përshtatshme për të punuar, apo jo? po konë veç ju, se ujtë në pytje. Krejt shkoku ju ujtë. Kur kish ujë, i ki gjitha. Haku ju ujtë e kanë lëshu krejt katunin. Jo metë, në 10 shpi, 15 s'ka mu. Nuk ka tjera familje. A gjambani ndo një kafë shtëpjake? E moj, një kofsh me një veç. Që është për Do me munëm. thënë e keni vetëm një lopë dhe një veç për nevojat familjare, Për nevoja besoj. familjare. Shumica kësaj dhe jenë për nevoje vetë vetat. Qaja është tjerat, qa me bo. Duhet mu bojt, mu munu që është munëm. Tregua që para lufte ishte një numër goxha i madh i shtëpive. I madh. Sot besoj që është shumë më i vogël se siç ka qenë. Shumë më i vogël. Si është Qenë jetesa me kaq pak banor? Po, se shë kërkan. Del, me ka kime najt, me kërkan. Se këtyne gonë që to bëjshëm 20-30 vetë, lujshëm që to që. Me sha, me gjitha, sot s'ka. Do me thënë, aq po vrehet që në hapësirë shumë të afërt janë 2 bunare. Kjo është Po, mungesa ujit, po. jeni munduar në çdo vend, apo jo? Gjove janë me morë, po si tash ka, po dikush edhe një muj këta, edhe djovë dit ta spikën se kanë. A shkojmë S'ka. të shohim, do me thënë, me S'ka. siguri është thuaj Sot thellësi, Po. po 5 metra gjarë, se këtu s'kanë mujtë një kryga të here, e 5-6 metra thellësia. Këtu për do më thonë për bakti këto. ujë janë. musha, se s'ka kjo edhe që i 6 metre, s'ka ma shumë ujë. Se fellë, 5 metra, s'ka. E rënën të nëshe. Se këtu kur farë për ujë, s'ka kur farë gjasë është të na. O gja është e vështirë, do me thënë, thuaj se disa herë njavë besoj që shkonin në Bajgor, apo jo, për të marrë Po, ujë. gati A shumë e çdo vështirë që çdo herë, do me thënë, tjetoni me rezerva të ujit që duhet me i marrë pa qëtër. Rëzër është. Do të me shku për shami, do me i merë 20 që so farë që për thoni jo. Po, bidon. Po, bidona, ata gjithë nuk qërënojnë. Po, dimnit, ka. është shtirë. E të na, kur farë më rëndësia s'pe dhonë këti fshati me ujë sjellës, me rrugë, me kanalizime, me kredet me konë regull. Premtime në dhonë plët.
A punën nuk e kryen. Do me thënë, ju në një farë forme keni mbetur i harruar sa i përket sidomos çështjes së ujit, çështje etike. Po, edhe kam apliku disa herë në komunë, ja, dhe se të tërkosh për merë ujë, o jaran, unë e përnoj për mernu, do të me bru ujt, edhe shumica me po edhe ujt, shumica kthehen e banorëve. Jemi bindu si ishin këthi do. E të na s'ka rry uj, rry më nanolet ka herë. Do me thënë, këto pemët kënej janë t'juajat, apo jo? Që kjo është e jemja, që të jemja është, kjo një kusherini, aj është Mitrovic, që shpia kone tina u digë në luft, gjatë luftës. Po, dhe nga pas lufta më nuk ka ardhur. Ja, mo, s'ka në ardhë asë një, shumica këtare, që këto janë banumbe, që të është një dhe që të një familje është, s'ka tjerë. A, sot me t'u jep mundësia, a shkon për t'jetuar në qytet? Më morë mundësia pse jo, s'kam, kur s'ki uj që bëdën. S'ki uj do të me dollë në qytet, se s'ki, i ki të na uj, si të është me nëzjes, me qka mi losit, s'ki. Që ajo është pikë pyetja të na, s'po na morin parasysh, absolut. O, kur të vinë puna, hajde, jo. Krynë e punën, vepra të na tregojnë. Shumë afër janë zgjedhjet lokale, a do ta keni këtë kusht që të votoni cilin do nga kandidatët për kryetar të komunës? Apo keni vendosur mos dilni fare në votim? Vallahi qëre, kana votu për gjithë kanë, besimin e kana postë të se cili u dollë. Po punën... Jeni munduar që të besoni se cili që... Punën nuk pe krynë që duhet. Krye punën, krye mas pari punën, atëhere lipe. Se ama ditën e mire bosh, nuk po të në gjë, kjo nuk po të në gjë. Atëhere s'di qa vinë të na me onë hajde me vëndalë zedhje. Kryne punën. A që treguat që tash jeni në pension, çka keni punuar me çka? Jo, unë jë mërë që të gjithmonë, se s'këm pas mardhoni punë në kërë. Do me thënë, gjithmonë keni punuar themi punë të fshatit. Po, që të më konë dhe vetë me vllazni më konë që të gjithin raposhtë një me që konalt. Kushtet, ja, është në rishe. Kushtet, kushtiki, jo zmazër. Se dhe me marë kushtet edhe ndalë. Pse jo? Pse me nejtë? Ujë, kur të kish ujtë, qëre, për të thot agje, kur të kish ujtë i ki për rruga petë, së gojle, ujtë të në pyjtë. Se rruga që, kjo dhe që ta më duke, ma mene që asfaltojnë, po kanalizimi jo, ujtë të shmin gjitë kanalizimi, ku kanalizimi pa ujë? S'bohet. Se kjo vend, që kjo më fshatim Melenis, me para, në thujen shalë, edhe në shumë vena në Kosovë, u duhet me pas ujtë. Se minirat për funre që. Apo na tregon ndonjë rrëfim të shkurtër nga Melenica, do të thënë si erdhi deri tek emri i tij, ose a keni ndonjë informat kush kanë qenë banorët që janë më rezident, do të thonë janë më të vjetrit në këtë pjesë? Ka pas të vjetër, këto ka pas edhe kulla. Që në kanë thonë këty njëherë kulla, o konë kulla Beqës që kjo është pia ko qëtë, o konë kulla Rizavocës. Melenicë. Edhe këtu kanë rënu mas shumë të me bëjtësi me blektari pleshtë. Se unë babgjishë nuk më posë, që të ka rënu e, babgjishët ka rënu që të, babgjishë baba, vllaznia edhe vetë jemi që të, gjithë mujnë në kom me blektari me punë s'ka posë. Me bëjtësi që kjo është e grupe 8 a 10 e tokës punuse. Të më thonë, këtu hona me rëzit natën, Sus, s'ka. E jënë dalë, shumica e ndalë shkaku i ujtë, që ishe binde. Edhe kur po rritën me ja shkolla, s'po ka, me udhëtime ja largë, që ata kanë shumica. Qajna me të fshatin Melenicë, se këtu jena logja me hëlli, ka vëca, ka preteni, kurti, muli, cimili, ka plot. E që të jene logja e me hëllve. Aq, por si erdhi deri tek emri Melenicë? Kanë punu Remljand, ku unë nuk veç kanë të regu që Remljand jenë konë. E kanë dzirë dzehe, qëfar dzehe e kona e veç Melenicë. Nica kona e par dzehe, ku me di që shështë të thira jo. E pe që atërë theke bëbgjyshi u metë Melenicë. Se ka blu që ati është veni qaj
shkombi madh, kanë blu atjere, kanë dzirë, kumiti farë dzeje, kanë dzirë edhe i ka met emni Melenit. Po kështu Melenit është, ka pos para lufte, ka pos 160 familje. E sot jenë met 15 familje 20, s'ka ma shumë. Shkolla fillore u qelë në vitin 73-4 që tu një paralele ka pos 35 në zanë. Sot në qitash me shku 2 nëzonca një paralele. 3 nëzonca, 4 paralelen, 9 nëzonca 10 janë. S'ka. Pse e kanë lëshu fshatin, shka ku i kushteve. Do të thënë aq, por një pamje jashtëzakonisht piktoreske, vend malor. Vend malor është. Cili besoj që mund t'jetohet me, do të thënë nëse merremi me blegtori ose me shumë çka, apo jo? Mund shumë, qoja tërë tash jenë mjetet, shumica kanë, që të jenë do familje kanë blegtori, delje kështu nuk ka Melenicë, kur kush, unë për veti para lufte i këm pas, i mu ka duh mi tërhijek, mi shit, se duh me lëshu venin. Po, për çka lufte? Po, e shumit dhe që tash s'ka kur kush Melenicë dele, se këm pas shef dhe vet mi pas, se janë kifet të mpi deleve, edhe pe i kafre kështu. Cila është arsye që sot nuk i bën? Se si kam kushtet mi boj, se do të mas pore me pas siguru shtallën, i shqimin, edhe gjithë, edhe kafre do të mjafë siguru i shqimin, që të mënu të ju mjafë siguru i shqimin jam. Po, ljope se qajnë. Po, janë kushtet, me pas kushtet njëri mund t'i mojtë, edhe s'disët edhe 10 të pa 15, po edhe të qatë shumë në nuk kemë, këto i vetë që janë, se këto shumet, se këto ora janë konë ora punuse. Punuse janë konë. Qeja ora nene janë konë punuse. Që kjo që të punuse janë konë. Sot që janë këto të nërnu, e kanë shumë metë kretë livadhe. Sot livadhe i orë këto janë metë për... Aq, një mesazh për fund për gjithë ata të cilët largohen nga fshati. Çfarë do t'ju thoje? Unë gjithë ata që largohen, me konë unë tregoj apet, ujtë me konë, me pru ujë silësen në Melenicë, e në gjithë është Melenica është zgjoqa, magjera, vlahia, këtu në Zabërgjan nuk kanë ujë. E për qatë kështë, me pru ujë silësen e shumë sene që janë më kry në kështu infrastrukturë, ishin këthy na jo, pa këthy se kësh lonë. Se Mitrovica nuk i manë. E që ajo është, unë kisha pas qep me pare, mos pare, mi kry që të obligime, mi pru. Me ujë, me rrugë, me kanalizime, me çka duhet, atëherë shumica janë që mu këthyje. Aq duke dëshiruar që këto kërkesa tua me të vërtetë të realizohen nga cili do kryetar që do të vijë në zgjedhjet e ardhshme. Unë të falenderoj shumë për kohën që ndave dhe që na prite aq ngrohtësisht në Melenicën tuaj. Faleminderit edhe pe juve, e uroj punë të mbarë, e kalofshi mirë. Reportazhi të fshatit Melenicë sot i erdhi fundi e deri në fshatin e radhës. Bashkë miru pafshim.